Non, ça, je il y avait Zingla, Abdullah Zingla. Oh, c'est pas énorme. Që unë dhe dhe api vetëm këtë njëftim për media, nuk unë që kam sëndaj me ju shumë. A, nuk unë është më nafëm vëtë me emrat, kush jënë propozu? Jënë propozu Adullah Zenullahu edhe Nesër Zabeli. Kur pritit këshillit të shumë? Këshillit nuk varë për nesh, varë për këshillit. Po cilën të procedurat është? Këj këshillit ja kem dërgu, që kur dënë... A ka pasë dhe propozime tjera? Ka pasë një propozime, nuk i ka fitu votë, Sali Bashota është ai. Që do arma te përse 50 plus 1% të zjetantarët senatit, ka fitu vetëm 13